Vullneti qartë i shqiptarve sot ka qenë braktisja e votimeve të paligjshme moniste. Ky vullnet është i vetmi vullnet që ka rëndësi për zgjedhjet. 85% e votuesve të regjistruar refuzuan votimet e paligjshme moniste. Edi Ramën sot e bojkotuan edhe socialistët, pasi për të votuan më pak se në vitin 2015 dhe 2017. Votimi i sotëm një partijak dhe nën kontrol të plot një partijak ishte një ngjarje që nuk ndodhte askund në Europë që nga rënja e komunizmit. Organizata Rilindje sot kandidonte vetë, votonte vetë, numëronte vetë dhe certifikonte vetë. Ato u karakterizuan nga manipulime masive, përfshi rezultatet paracaktuara, blerje votash, kërcënim për të marrë pjesë, përdorim të burimeve publike dhe administratës shtetërore, votime të shumë fishta nga i njëti person, mbushje kutish dhe dhunime të tjera të rënda. Se ne do të shlirohemi shumë shpejt nga ky ankth, nga ky krim nda jush dhe fëmijëve tuaj. Njësoj si të gjithë qytetarët, ju do të jetoni me dinjitet dhe do t'ju shërbeni me dinjitet vetëm qytetarëve dhe ligjit dhe jo pushtetit të radhës. Rezultati sotëm provon çdo akuzë që ne kemi bërë kundër Edi Ramës dhe regjimit të tij. Sot është dita ku ne gjithë jemi sjellë si europian të denjë dhe kemi refuzuar autokratin e korruptuar lindor Edi Rama dhe bandën e tij.